flasim për shtetet më të pasura në botë. Jo për, jo për njerëzit më të pasur në botë, që që e Liechtenstein i Luxemburgu, për shtetet më të pasura në botë. Pra, jo dihet kush janë shtetet më të pasura në botë. No, e di që Donali kam pasur direkt. Etiopia është janë ato Republika Dominikane e Kongos. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 vendet, 10 shtetet më të pasura. 10 shtetet më të pasura në botë. Kush? E di që kam për ta humbur. Kush un vet pagon kafen. Ba, hemi haj. Dieta që un me kam për të humbur, le ta nisja tipi. Si gjithmonë nisja tipi. Nisja tipi në 10-ën e parë. Mirë, 10-ën e parë zgjedh USA. USA në vend të parë me 20 trilion ato GDP vjetore, të ardhurat vjetore në total pra sa lek zgjedh të gjithë bashkë. Okej, për GDP vjetore po flas. 20 trilion. Para kishim thjesht për GDP, domethënë për të ardhurat për frym. Për frym. Për shkakun Monakoja do ishte shumë lart për frym. Se tani Monakoja janë 1000 veta që bëjnë aq lek, kështu që nuk është në vjetën e parë sigurt. Po e kuptoj. Lekët total, sa nxjerrin të gjithë bashkë. Sa prodhojnë, sa nxjerrin të gjithë bashkë. 20 trilion dollar. 20 trilion dollar. Amerika, që qenë në vend të parë, SBA. Unë dua të vras çik mendjen, po nuk do ta vras tash, do ta vras pak më vonë dhe do them UK, domethënë United Kingdom ose Britania. UK është në vend të 5 me 2 trilion, ndërkohë që SBA ka me 20 trilion, 2.7. Sa të riskoja që më fillim? 2.7, po. Jepi Juli. Jo, prapa aty te ana tjetër kontinentit, Kanadaja? Kanadaja është 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okej, Kanadaja është në vend të 10. Bravo, bravo. Për pak sa 1.6 trilion, ndërkohë 1.6 trilion. Po po, ndërkohë që Anglia kishte 2.7, kjo ka 1.6. Okej. Është gjithaj vend, po Anglia ka, ku diun sa ka 60 milion banor, Kanadaja 35. Të qëndrojmë pak në Europë. Dhe do shkojmë në Zvicër. Zvicra jo, sepse si shtet ka vetëm 10 milion banor. Pavarësisht se janë të pasur, 10 milion banor kanë total. Okej, mirë. Tash i varion nga popullsia? Po tani një sekond. Nëse Monako janë më të pasur, po janë 5000 veta në total, 10000 veta sa janë ata. Sigur miliarder të jenë me 10000 veta, nuk kanë gredo. Okej, jo. Jepi. Po domun mos harro që vendi 10 Kanadaja është 1.6 trilion. Kështu që gjithta do të bëjnë 1.6 trilion. Për shembull, janë mesatari aty është 39.000 dollar në vit, her kaq ku diun 33 milionë ca veta, 30 ca milion veta, atëherë një bi vjen 1 trilion. Kurse mesatari në Monako është ku diun 100.000 euro, do 120.000 euro her 10.000 veta i bie whatever. Je bir. Do thoshë pra me jo, do zgjat Kinën. Kina është në vend të dytë me 14 trilion. SBA në vend parë me 20, Kina në vend të dytë me 30. Me 14, nga 20, 14, kurse vendi 3 është 5. Që ta dini dhe sa të pasur janë SBA me Kinën. Vendi 3 është 5. A the mund që mund tjetë Gjermania? Gjermania është në vend të 4 me 3.8. Ma... Okej, 3 me 2. Ma ata isha pas që do thosha vend 3 do tjetë Gjermania. Gjermania në mos ga bë është shteti më i... Pasur në Europë. Në Europë, plus që është më i populluar. Jo, më i populluari që... Franca? Gjermania është. Po Gjermania në diun, me dikur rreth 50 milion banor, diçka e këtillë. 80 e ca, po... 80 e ca. Po ke atë, ke... ke Rusin që do të dëgjoj. Po flasim, Rusia ndahet në dy kontinente, kështu okay. Që sa futim do të gjithë Rusin. Pjesa këtej prap ka mbi 80. Okej, really? Po po, pjesa me Gjermaninë që është më më popullore në Europë. Po. Anyway. Okej. 3-2 për çatipin. Jo, varion vështirë, unë mund të zgjedh ai vështirë. Jo, jo. Arsye pse e them vështirë se mund të them për shembull Spanjën, po ko ka lek Spanja. Spanja është. Jo, nuk është Spanja. Spanja është mbretëri. Është, jo, është Spanja është 15 apo 14. 1.8 trilion. Pra ne thash, do pjesa në Europë janë do e kishte ngacmuar. Tu ngacmojmë çik pjesën në Antarktidë sa ndë. Pjesën e jore. Australia është dy vende mbi Spanjën. Dy vende mbi Spanjën. 1.36 trilion. Bravo, amigo. As ju afrova fare. Bravo, amigo. Po. Amiga, amiga. Kusht jetë vendi 3 të jullë? Rusia. Rusia është në vendin e... është në rëmjet Australisë dhe Spanjës, kështu që vendi 13. 1.28. E lam 10-ën, vazhdojnë të 20-ën e ty në jullë. Bravo, jeni shumë mirë. Kështu pjës 20-ën, thë një 10-ën. Pipi se... Keni gjetë, dëmë thënë, të parën, që është Amerika 20 trilion. Kanada. E dyta, Kina. Kina, po, më falë. 14 trilion. E katërta, Gjermania
3.8 e pesta mbretëri e bashkuar me 2.7. Edhe Kanadan e 10. Edhe Kanadan e 10 a 1.6. Okay, që ju e dini që tjerat janë 1.6 e lartë. Janë 1.6 e lartë. T'ja fut njerë kotun. Okej, okay, me qënë se Juli Bënzarare këtu. Edhem qelsat qesh. Edhem qelsat, se s'kemi që bëjm. Po ja fut s'kot edhe po them që u fika i ekrani. Na thosh. Ufika i ekrani. S'ka gjë, na shohin e shohin. Leta themi. Thuaj. Arova, Stambolli nda thosha, Turqia. Jo, Turqia nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje Turqia fare. Se ka të ardhurat për frym shumë të pak na pavarësi se ka 80 milion, po. Mi gjeshkove të Azia, shtetë të bashkuar arabe? Në faktu njësa në Europë, se thashtë Stambolli, nuk kalova Azia akoma, po. Nga këti. A, afro, e në kufi. U aprishin ata të gazin të epit, edhe të Kurdistanit. A, unë thash, shtetë të bashkuar arabe? Shtetë të bashkuar arabe? Jo. A? Si anë asato? Emiratet të bashkuar arabe. Emiratet, nuk qënë shtetë. Gaj. Popullësia e bashkuar. Si qëhet? UEA? UAE. UAE. Nuk qëhet USE. USA. United States of Arabistan. Arabistan. Janë Emirata. Sara Zeneli thot, hedhim Chelsea se s'kemi që pëjmë po qarë. Ska që se kam qesë tjetër, mos e bre më njerë. Kemi Chelsea. Nuk më nga më bëjnë Chelsea për momente. Haqo. Sara si gjëndot për vete dhe në thot në e po, këtë drejt. Ore një sek... Apo jo, prit të shpushim sot, harro. Shikoj unë orën 9.22, them. Po, si një shkollë, more. Një që sot 29, po sot është dhe në slivimit nga ata që ishin në vend të katërt. Po, po nuk duhet shplodhen ata që e kanë qliruar. Këta duhet shplodhen. Ata që e kanë qliruar, Shqiprin janë duke u qlodhur në Tufin edhe në Sharë për atë pun, po... Po pse, Tirana si janë tërë? Po mire edhe për ato tjera, po Tufina me Sharën janë më të njohura se janë në zonë, kurse qytetet e tjera, për shembull, një vend, një lokacion ka. Hajde të flasim për të gjallë, gjë nga këta që... Ky tha UAE. UAE. Unë po ja fut kot, India. India është në vendin e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, në vendin e 7, në tipik 7. E, bravo, sa 2 miliard banor. Po, nga 1.500 dolar që marrin ata në total, janë 1 miliard, nga 1.500 dolar e kanë të ardhurat për frimë, do më të kanë 1/3 e Shqipëris, jemi 3 herë më të pasur ne si Shqiptarë. Sa ata? Po, do më të kanë ata mesatarisht, si shtetë janë... Një mësus, atë e merë 120 dolar në muaj, për shumë. Po, 1.500 që marrin mesatarisht, herë 1 miliard e gjysme i bjetë 2.67. Jo, 2 miliard, jo 1 miliard. Një gjysëm. 2 miliard dolar. Po të regjistruar një gjysëm janë, të tjerët. Ura. Edhe Shqipëria është 7 milion ku në total. Ku po, amor? 2.8. Regjistruar 2.8 janë. Po. Po. Ku 7 milion total? Ku? Shi e ferrave. Po, kemo shumë shqiptarë që s'kan pasaportë. Çfarë thonë? Që janë regjistruar? Po kanë certifikat. Që nuk certifikat e lidhjes së gjithë. Janë shqiptarë në gjatë, po jetojnë jashtë këtë ende edhe prindrit, për shembull, nuk e kanë regjistruar, kanë regjistruar si grek për shembull apo tjetër si gjerman apo si turk. Po shqiptar ngelet ai prap. Dhe për ku voton? Për Shqipërinë apo për Greqi? Është tjetër gjë për kë voton, sepse ka detyrim të votoj për Greqinë sepse prindrit po, nuk kanë dashur t'i japin një pasaportë shqiptar. Po këta 5 milion që s'din as shqip as kanë lidhje me Shqipërinë, po thon jemi me gjysër shqip, shqiptar në Turqi, shqiptarian. Okej. Okay. Deri në brez 7 shqiptar kanë. Jemi 20 milion shqiptar hertaj. Jo 7 milion tash. 7. 7. Po 5 ishin vetëm në Turqi. E thot vetë turku që janë 5. Okej, okay, jemi më shumë atë. Më shumë se 7. Shikon? Që se jemi 5 vetëm Turqi, bjetë jemi 5 janë Turqi. E thot turku vetë, e thon atje, po të vesh në Stambol, u shqiptari, o arme u turra, gjyshi im ka qenë shqiptar dhët. Shumë thank you, Tonito. Tonito thot kapitet shumë kapitet shumë kjo emision, bravo për iniciativën. Po, do vej deri në Tufin. Okej, jemi mbi 12 milion atë. Po mori vdekur këtë. Po, mor dark humor. Jepi Julin, un po. Jemi 3-3, kështu që ska dal dielli akoma, kështu që dark. Prit, unë e di çfarë do zgjidhja, për faktin që do zgjidhja më shumë për teknologjinë dhe për shërbimet që ka bërë për apo shikon tavolinën, po ashtu ç'shikon. Shikon tavolinën, ja. Shikon tavolinën e bukës. Që unë ktheva kokën këtej, nuk mund ta shikoja këtu te kamera njëri japonis. Po mendoja për Japoninë. Për Japoninë, Japonia është në vend të tretë me 5 trilion. Japonia ka bërë makina njërë të tërë. Jo, jo, ata them arsye pse zgjodha, se për faktin që ato riciklojnë jashtëzakonisht shumë çdo lloj materiali, plus edhe siguresën e kanë goxha të lartë. Siguresën e kujt? Siguresën e sahatit. Bëjnë telefona, bëjnë makina, bëjnë gjë nga kondicioner, frigorifera, njërën tjetër televizora, kanë teknologjinë shumë lartë dhe kanë shitur tërë botën. Por po, dhe riciklojnë, po. Do thoja Franca.
Franța është në vendin e 1 2 3 4 5 6, në vendin e 6. Jemi 4 me 4. Bravo. Tani u ka ngelur vendi 7-a, 7-a dhe 9-a dhe 10-a. 10 në gjetëm pra Kanada. Kanada. Po, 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 po. 7-a dhe 9-a. Nisem. 1 2 3 4 5 6 6-a, 6-a ka ngel. 7-a që ndje. 8-a edhe 9-a. 8-a dhe 9-a. Edhe 6-a mbas. Kë tha deri tani? Po. Po kemi thonë Amerikë, Kanada. Po. Rusi. Po. Kemi thënë Kin, po. Japoni, yes. Gjermani, mm-hmm. Francë, Britania e Bashkuar. Kemi thënë Francë. Po pra sa po ta thash? Sa po e tha? Si sekonda, si sekonda, me thënë për Francën. Dhe Sara thotë Singapurin e keni thënë, në thoto. Po Singapuri 5 veta janë, edhe miliarder tjenë. Po Singapuri sa astiri është me urar. Janë të varë për ata, ndaj që janë Singapur. Unë do zidhja, se di, po rezikoj me këse jam jashtë. Ha, reziko. Ok, po rezikoj. Australia. Je jashtë. Më fa ke brënda, haj. Jo, jo, Australia është në virusin. Ah. E tham, Spanjë. E tham njërë Australia, thash unë. Po është Australia për një muare tani. Austria, po? E të athem se më kërë. A, e tha Australia, okej. Jo, dhe si të athuash. Ja, ja. Kush ka ngellur 8 dhe 9? Po. Po. Rrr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 
Pse janë Norvegjia? No way. Paqja sa. Prit, mi që kalove te Norway, duhet jetë Suedia. Oh, një nga shtetet më të pasura në botë është Irlanda. Po nuk e di, është për frym apo është përgjithsisht shteti i pasur? Irlanda? Po. Duhet jetë. Hidhi në syrin. Jo, nuk është. Jo, s'është pasur. Është pasur, është i pasur si njerëz, po nuk janë shumë vetë. Në mbi popullsi atë. Hajde. Oh, oh, është shumë. Ndërkohë që ne kemi vajtur live streaming në Afrikë, aty ku dalin gazelat, po nuk po shikojmë asnjë luanë, asnjë gazel. Po shkojmë në shkollë aty edhe një tiker aty frynt. Jo, jemi në Afrikë vërtet. Ah, presi na dha live. Nigeria. Jo, jo, ajo nuk është në Afrikë, ajo që kërkon ti. Valla, nuk ka shtete të pasura në Afrikë. Krokodil, po, çfarë? Paktën shumë ndot. Yeah. Ma njëra ka këto. Okej. Okay. Po ta fut frikën kjo, domethënë do dalë ai Jaguari, po s'po të shkurri aty. Ja, dhe shkurri apo mbaron. Vaja gërësira e ime. Gjithë luanët bisedojnë. Si është pëtoj zemra për një qime. Dyu kanë gele dhe janë, tu atëm ku janë? Na duhet njit, na duhet njit. Po një mendoj që është në Amerikë në Jugë. Nuk janë Afrikë, nuk janë Afrikë, edhe nuk janë Azi, ka që të po. Njëra është në Amerikë në Latinë, njëra është në Evropë, sigurt. E sigur, të mbarume. E pra, e pra, jo, të se ujdoj që të... Po, mendoj që... Kus mund t'jetë në Amerikë në Jugut përvesh Brazilit që është qëtë shumë i madhë? Hmm. Êshtë Brazili? Brazili është. Brazil. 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 Bravo Zili. Bravo Ozili, ha? Dhe ju lindi, tjetërën e kje në Europë. Në Europë, o. Po? Ha më jepi. Prit. Dalëm një gjyron nga elefantët, prap elefantët. Allah, me ndo kush janë shtetet më të mëdha me popullësia dhe pastaj... Elefant nuk ka. Zidhem blidh, kje Polakun për shumë. Kje... Po Gjermanin e të... Italin, ke... Gjermanin e thamë një. Po pra, po, se... Sa themi dy ere dhe... Spanjën po, Francën po. Pa e gjetët Brazilin. Po pra. Pa e gjeti, sa pa e thamë? Sa pa thamë, nërkoj Julius Brazil, me Gazela të ndekë. Brazil, Shqiptor. Tjetërën. Ja. Ashtë në Evropë, vetëm ka jo, është në Evropë. Së qënë ka në Evropë. E pra, do t'ku... Kushë? Zikra. Jo, nuk është Meksika. Si të vem 5x5 t'i bagoj Juli kafe, t'jepi. Nuk është Meksika. Jepi, do t'i jap një dorë. Se ndryshet ngelli, la. Nuk është Meksika, jo. Nuk është Meksika. Ajde Meksika. Po Meksika është bie $3 në kosh. Nuk ishte as në Afrikë, nuk ishte as në Azi, por nuk është as në Europë, që thotë o Amerika Latine. Latine ose Amerika Latine, valla, sepse në Australi nuk ishte dhe Amerika veriore kishte vetëm 3 shtete, që thamë Kanadaja dhe Amerika USA ishin, ndërsa Meksika nuk ishte. Kili? Kështu që vrit mandin, ke Kilin, ke... Po Kili, thosh. Kush nuk ishte the? Si e the, si e the? Nuk e... Meksika nuk ishte, thash. Kështu që ngele të zë gjë e pozicionuar vetëm në Amerikë Latine. Jo, është në veri. Më duket se e that një herë. Ndërkohë që ne vemi për të kërkuar babuinët, po as babuinët nuk po i gjim sot. Si e tham një, më që në kanë veri. Po prim, mos e tre herë, thash. Shëba, Kanada? Kanada, shëba. Kanada jashtë. Po tha Kanada. Kur e tha Kanada? Po ka thënë parën. Po, iku Kanada, Kanada jashtë në vend të 9. Po si se tha ti? Po një minutë, po në vend të 10 apo Kanada jashtë pra? Po Kanada jashtë. Në vend të 10 e thamë që në fillim. Kush ishte vend i 10? Kanadaja ka shkurtuar. 1 2 3 4 5 u bë kërkoja luanët 6 7 8 9 10. Ah, një sekond. 8 edhe 9 ka qenë gjelur Brazili. Në vend të parë kemi SBA-n. Po. Në vend të 10.
Kemi Kinën. Kinën. Në vend të tretë ishte Japonia. Në vend të katërt ishte Gjermania me 3.8. Në vend të pestë Mbretëri e Bashkuar. Po, United Kingdom. Në vend të gjashtë Franca. Franca. Në vend të shtatë India. India. Në vend të tetë Italia. E pra, ja, këtë nuk... Pjesë e shtatës po, e këtire. Ndërsa ti the nuk ka në Evropës. Po, sepse ju s'ma thatë Italinë. Një minut, në momentin që u po i thosha, e ke në Evropë, thash, dhe shtetet më të mëdha, ke Polakun, thash, ke Italinë, ke këto. Jo, Italinë se the. Ti the jo nuk është në Evropë. Nuk edhe Italinë. Do këthejmë videon. Do ta këthejmë videon. Do këthejmë videon. Dior, tani shihem i norën 12. Në qoftë të se, wallaj, ka për tardit këqia për Julin. Jeni 4 gjysëm e 5 gjysëm. Juli është duke na për me ile, unë nuk luaj më do ikit pikafe. Është dhe Brazili, pastaj. E thash Brazili. Edhe Kanada në pjetë. Tani, të them shpejt e shpejt këta të tjerët. Pa. I keni nga vëndin 11 e tutje. Ke Korejnë e Jugut, Australi, vëndet më të pasur në botë, Rusi, Spanja, Meksika, Indonezia, me 1.6 trilion si vënde, jo si njerës. Po, Indonezia ka 2 fishin e të ardhurave për frym në krasi me Indin, për shumë. Ke Turqin, 719 bilion, deri këtu ishim të 1 trilion që. Ke Hollandën, Zvicrën, Arabi Saudite, Argentinën, Suedin, Polonin, Belgjikën, Iranin, Tajlandën, Nigerin, Australin, Norvegjin, United Arab Emirates, Hong Kongun, Izraelin, Danimarkën, Filipinën, Irlandën, Singaporin, Irlanda me Singaporin, kokë për kokë. Ka sa vetë Tajlandën, nuk është boshtë, domethënë. Nuk është thjesht një vend i boshtë dhe nuk ka hiç gjë brenda. Që ta dini. Lesën ai bëri Juli me ile ka kafet për të paguar. Dalëm prap nga elefantët andej. Elefantët nuk po i gjejtë. Ore vtiçim për këta elefantët ku janë ata? Do t'i vëmë një elefant. Uja ku janë? Çi, ta këtu ç'a janë? Janë gazela ato. Jo. Uhu, që nga struca. Iku me vrap. Prit të rekomendoj. Shi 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 sik. Iku. Shi, nga mamsi. Sa mori vesh pa shikon Juli iku. Ku drejt ku? Ik drejt. Ylë vizi kamera më poshtë. Po pse na hoqim? E, këto kamerat automatike kanë sketch ai bën. Anyway, un kisha shumë qejf të venim në një vend që ka luan, që ka kështu gjëra të ndryshme, po nuk po gjejmë dot asnjë. Do t'i gjejmë më vështirë. Themi të vërtetën, e vetmja që gjejmë është ta zoq për shembull, siç është kjo gjëja këtu që ka këta zoq këtu. Po, apo luan është kjo që po flet. Ja, tash luan në formë zogu. Po luan zogu, më në formë zogu më jau. Po ne që do e gjejmë. Hidhemi ndërkohë në një kënet tjetër, e cila mund të ketë aligator. Në një ari brenda, në një luan brenda, nuk ka luan, po ka këtë ujin këtu në cep, po e shikoni, që po rrjedh. Te kënet? Po, kënet, si thon. Moçal, jo. Moçal. Po, moçal në kohët e pjetra, në moçalet me plako. Moçal. Se gjona të mira, më kupto. Kena gjona të mira. Zakonisht dalin dhe leopardë gjëra, për shembull në këtë vendin këtu që do u tregoj tani që është gjithashtu në Afrikë, dalin leopardë. Qa janë këto? Prap zosh? Qa janë ato? Kuri një, si pun rosa shte egra. Rosa të egra? Po, nuk e di qa janë. Gati për hangi. Po, nuk e di ja ku i ke këtu dhe më të mëdha. Po nuk e di qa janë ato. Duhet të gjejmë një vënd ku ka këshu, ku ka nga këto, jo po rosa, jo po këshu. Rosa ke... Në kopsh zoologjik. Në kopsh. Dërsa luan elefant të gjëra këshu ke në kopsh zoologjik. Po. Që ti mund të thua shiko, unë e dua luanin të shëndetshëm, të jetë i fuqishëm këshu që unë të asho duke ngrën gazele. Ndërkoj që këtu shkon e gjen luanin duke ngrën patatet skuqura që i ka mbetur rojes të turnit dytë. Dhe qatë bëjmë ja jafim të hajë si gjitha. Ku ndodhi ajo gjëja që nuk ishin ariun, se erdi për ariun, nuk erdi ariun. E që futurajnë? Vendosë njeri më me këtu si ari. E, mu që kostumë ariu. Po, me kostumë ariu, nuk e di këtë gjëndi. Jo. Po, janë gjera që ka ndodur, do me mashtrimi e të vazhdoj në gjithë botën, po më duket se që jenë Bulgarie, këpëton të vazhdoj. Në fakt, ne nuk është se mashtrimi, ne thjeshtin gordin për ushqim, kafshet e gjora. Po, thot ari. Nuk e di pse... A i ariu pa dhëm, po thua ti, për atë thua. Veshtë, këto kafshet kur i kapin, do me thënë, mendoj unë, ta bëjmë pak në mënyrë shakaje. E ke parasysh si ne kur ikim në Azilam njëherë në kohë. Dhe gjë e parë ishin, okay, more këto tash dhe do shkosh në një kamp. Dhe kur shpërndashim, pastaj ku të binte, mua personalisht më ka rastisur të fledhen për çadra 3 ditë. Më ka rastisur dhe në një kamp ku ishin vrarë ca shqiptar me ca marokin, më duket ishin therur me thiga e whatever, është plus kështu. Ndërkohë që imagjinoni tash Luanit kur i ndahet ajo gjëja që ti thon ti do shkosh në Shqipëri, dhe Luani është një lloj si ata çunat e Londër, që
nuk i pranohet azili ose i pranohet azili në Britani. Edhe i thon ti do shkosh në Baku. Baku. Në Ruanda. E Ruanda që mirë me ekonomi. Edhe Luani një lloj është. Kur asilli në Shqipëri, okay. Me pranon atë fatin e vet. Atë okay. Një lloj ta ken sill në Ruanda. Po. Po, sepse do ta vdesin për Burgosu. Është ajo shprehja e njohur që vërtet Luani është mbreti kafshëve, po ujku nuk performon në... Na, jo, është tjetër gjë. Luani e tigri, si e ka këto. Luani me ata janë, nuk janë njëllet, po. Luani e tigri performojnë në cirk. Përsa ujku, jo, ujku është tjetër gjë. Aq dembele sa që asë nuk performon fare, fare, fare. Na, nërko, ujku është... E kalen fare. Ndërko që ne jetë dolëm gjyron tonë, edhe pa vetëm një Luani është që po flinte atje. Sepse gjirafa të kemi gjatë akoma, jo, jo, po, është, duhet i gjesh në momentin e tyre, këtë mase si janë zgjuar akoma. Nëse ne do i gjejmë që do i gjejmë, nuk e di nëse keni diçka për të shtuar, çuna, nëse s'keni diçka fikse për të shtuar, ne atëherë do falenderojmë njerëzit që na pan, ndërkohë që një xhiro të fundit tu për elefant, as këtu s'pas ka elefant. Bebe elefant, majmuna, babuin. Nuk ka asnjë gjë na, këto vetëm një zog që edhe atje që vajti. Ne mendoj që këto që shojmë ne këtu, më mirë shkojmë ti prekim vet në Afrikë. Po kam frikë. Po kam frikë. Sa që aventurat e ylit nuk ka frikë asnjëherë. Gjithsesi falenderojmë dhe sponsorit ton general Dieter Auto Trevo që na dha lek që ti themi shikose. Edhe anyway. Pse quhet, një minutë, pse quhet sponsor general? Dhe jo kryesor. Sponsori oficer. Është kryesori, supozohet të jetë kryesori. Se sponsori komandant. A çdo vojmë ne këta? A çdo vojmë ne? Është interesante si pyetje. Sepse kur ke misione njërën tjetrën mund të mbash vetëm një sponsor kryesor edhe pastaj të tjerët i ke të gjithë. Po kjo sponsori kryesor po i thotë general. Po general do të thonë kryesor, do të thonë generali i luftës është ai kryesori. Jo oficer. Po nëse vdes generali oficer ngelet, kështu që sponsori. Po zëvon prap promovohet. Do të thonë generali është oficer apo oficeri general? Nuk e di. Nëse është oficeri general. Promovohet, oficeri është mas. Do të thotë ti bën muhabetet për gjithë. A nuk i thonë nuk më bëte gjenera. Falenderojmë sponsorin e sekretarit part partis. Sepse njërë në kohë eksiston të sekretari par. Nuk eksiston të kryeministri. Ai... Si thonë sponsor kryeministri për shumë. Ai është sekretari general. Me gjitha këto pyetje tuaj që kemi, ne ju falenderojmë që ishit me ne. Ikim, miru pafshim. Shihemi nesër në orën 8 deri në 10 të mëngjesit. Bye bye.